Dosja e pusit të kreshnikve humë shansin për të antarësuar në UNESCO dhe për këtë vit. Pasi kanë betër vetëm pak dit nga skadimi a fatit dhe dosja e cila duhet të ishte dorzuar në Ministria Kulturës të Kosovës për në Ministrinë e Shqipëris nuk është dorzuar. Antari grupit të punës, studiuesi Shaban Sinane, thotë se ngërë është institucional, pasi Kosova e ka të pamundur ta propozoj dosjen vet. Ndruku që ABC News u interesua pran Ministrisë të Kulturës në lidhje me dosjen. Ministria Kulturës të Shqipëris konfirmoj se dosja nuk kam britur në Shqipëri. Me gjithë një vit më përpara, shpresat ishin të mëdha, që Shqipëria Kosova të ishin bashk dhe ta apropozon të, të Shqipëria si iniciativ të vetën. Ta jemi në afatet e fundit, përsa i përket dërzimit të dosjes për antarësim në UNESCO. Dukëm pak shpresat e vogla dhe për këtë vit, si qëndron e vërteta. Janë të kufizuara shpresat për këtë vit. Për fatë keqë pas dorzimit dosjes, si dosje e përgaditur prej ekspertisht të trajshkimis kulturore dhe posta të eposit kreshtnikve, ka pasur një ndalim, një ndalesë, në procese sipër që lidhej me rrugën e ndjekur për të propozuar këtë dosje për regjistrimin e eposit në një prej listave më të rëndësishme të trashëgimis shpirtërore botërore. Nuk funksionoi mirë bashkëpunimi midis institucioneve që përcjellin një dosje shkencore në rrugë zyrtare në UNESCO. Kush janë institucionet? Janë dy ministri të kulturës, Ministri e Kulturës e Kosovës dhe Ministri e Kulturës e Shqipërisë, të cilat kanë bashkëpunuar parimisht, duke pasur edhe Shqipëri dhe Kosova për e vetë në grupin e punës për artimin e dosjes, dhe në basi kjo dosje fitoj të shmimin e Europa Nostra, kur që ishte një sinjal se puna e, puna e ekspertve kishte mbaruar, filluan negociatat që e, Iniciativa të barte nga Prishtina në Tiran, me qenë se prasuje pragmatike, me qenë se Kosova e ndenë nuk është antare e UNESCO-së. Sinani thotë se pas ndërsimin të gusullë sërbe, gjërat filluan të leviznin, por si që shihet edhe këtë vit, shpresat janë të pakta për të kapur a fatin e 14 marsit. Shumë shpresa që të kapim kalendarin këtë vit nuk kam. Kryetari i grupit të punës, kolegu Zymer Neziri, ka ardhur para një muaj e gjusëm me iniciativën e vetë, pa pasur në një ftejës, pa qeni nëzitur nga Ministri e Kulturës e Kosovës dhe ka kërkuar që të diskutoj me përfajstus të Ministrisë Kulturës të Shqipërisë, por është ndarë jo optimist dhe unë vjen keq të them këtë, nuk kam shumë shpesa që një hapë, këj hapë mund të hidhet këtë vit. Grupi i punës, që e kishtë të mbaruar dhe tyre në vetë, duhej të ftohej dhe nëse duke e nevojshme, të jepte rekomandimet e veta se cila do të ishte procedura e mëtejshme, e cila është administrative dhe diplomatike. Si pasin anit, kjo dosje pozva rritet për i djetë vitesh, ndaj grupi studiuesve të cilët kanë përpiluar dosjen, do të shohi një opcion të ri vitin ardhshëm e inicuar nga Akademia Shkencave të Shqipërisë është një punë e kryer me shumë mund, është shkelur gjithë të teritori Shqipëris. Të hartojmë një dosje tjetër me një iniciativ të re, që nuk do në kushtoj shumë punë, për registrimin e eposit dhe jo vetëm të eposit, po dhe të lahutës, të kullës, të mjedisit, të veshjeve, në një program të ri, në një program altë tjetër të unesco të që është të ashgjimit e rezikuar ose të ashgjimit në rudje, ose të ashgjimit në shduke. Në, nuk është zjedja me mirë, por kur gjërat nuk etsin për zjedhen me të mirë, jemi dëtyruar që të hedhim qofë dhe një hapë që na jep një knajtësit kovizuar. Në vitin 2016, e pusi i kreshnikve u vlerësua dhe me të shmimin Europa Nostra.